Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së Akrepit. Uroj të jeni mirë. Do bëjmë leximin e radhës për ju dhe kësaj radhe do i hapim letra një çik më ndryshe. 2 të shkopive, 4 të shkopive, Kogja bukur, mbreti i monedhës, mbretëresha e monedhës, është lexim i bukur, 6 të monedhës dhe bota. Këtë dua kësaj radhe për Akrepin, unë kam Kogja Akrepër në familje, janë pretendues të mëdhej, janë të vështirë, absolutisht, janë të vështirë për të patur të bësh me ta, nga që janë të pakënaqur, duan gjithmonë pretendojnë më shumë, dhe është gjë e bukur, absolutisht. Por që për ne, sikur vigjereshet pak më thjeshtë, se Akrepët, është pak sa e vështirë. Të dashur Akrepër, 2 të shkopive është një lloj pritshmërie, si që thash. Dhe është gjë e bukur të prisni dhe të pretendoni nga jeta, nga partneri, nga puna, nga vetja juaj, absolutisht. Dhe pretendimet kur janë të larta, dhe arrihen absolutisht. Ai që pretendon, ai dhe arrin, ai dhe realizon. Keni dalë mbi kulm, metaforikisht e pasqyron këtë me një globus në dorë që thot ku do vete apo çfarë dua. Dhe kjo është një lloj planifikimi. Nga 2 ka përcem në 4 që është kështjella e juaj dhe me partnerin. 4 shkopi apo 4 shtylla, siç më pëlqen t'i quaj unë, janë 4 themelet e diçkaje të bukur, jashtëmase të bukur. 4 shtylla, 4 themele, 4 në dashuri, në punën, po në çfarë të lloj gjeje që dëshironi. Është lexim, do thosha, i shkurtër, nga që ka dalë më shumë se perfekt. Mbreti i monedhës, sikur nuk mjafton, është energjia tjetër, mbretëresha e monedhës, të dashur, që të dyat janë një energji, siguri, stabilitet, të ardhurash të papritura, thirrje rroge, trashëgimi, fitime në mënyre të ndryshme, punë më shumë që të fitoni më shumë, po dhe stabiliteti vetë, dashur, sikur një punë e re, Akrepër, vërtet do jeni të realizuar, dhe çdo gjë po fillon nga pretendimet e juaja. Dua ta kem këtë, do ta arrij këtë, dhe nuk do ndalem derisa të ndihem super i siguruar. Dhe kjo, monedhat është siguria, dhe e bukur është që janë, nëse është partneri juaj, mund të jetë dhe partneri juaj, mund të jetë dhe punëdhënësi, por që është sikur në një energji aq shumë të mishëruar njëri me tjetrin, të dashur Akrepër. Mbreti dhe mbretëresha e monedhës. Dhe ajo më e bukur, shikoni këtu, kafe duke pirë 6 të monedhës, sikur një lloj bilanci në fund të fundit. Ku arrita, çfarë bëra? Kjo është mirë. Këtë duhet një lloj seleksionimi, një lloj çlirimi të stresit, një lloj bashkimi të forcave. Kjo bashkimi bën fuqinë. Absolutisht. Një lloj kombinimi, një lloj, sikur të gjitha do ecin në favorin e juaj. Bisedat, në kuptimin e asaj, shikoni, 2 figjan kafe me një mikesh që mund të jetë partneri, mund të jetë me dikë. 6 është çfarë keni arritur deri tani, çfarë duhet të bëjmë, se është çdo gjë është planifikim, sikur ardhmja deri këtu mirë, çfarë më pas, si do e por bazamenti është aty, forca është aty, të dashur. Dhe kjo tregon për mirësinë që do vjen. Dhe ajo më e bukur është bota. Çdo gjë nga këto pretendime, nga këto plane, nga këto afatgjate, do t'i thosha, po do përfundojnë, nga që është bota, po e përfundoni këtë cikël me sukses. Këto janë planifikimet dhe këto janë përmbushjet apo arritjet e asaj të cilat i dëshironi, të dashur Akrepër.